Me premtimin se çdo fshatar dhe fermer do të marrë certifikatën e tokës së tij, drejtori i Kadastrës Artan Lame tha se sfida e radhës është përfundimi i procesit të pajisjes me AMTP të atyre familjeve që ende nuk e kanë dhe regjistrimi e certifikimi i gjithë pronës në fshat. Lame listoi 8 risit kryesore që sjellin 2 aktet në ligjore të miratuara nga qeveria së fundmi për aktin e marrjes së tokës në pronësi. E para, për AMTP të regjistruara përpara hyrjes në fuqi të ligjit 2020, nuk shqyrtohet më legjitimiteti i titullmbajtësit. Nuk shqyrtohet më sipërfaqja e përfituar me AMTP në raport me sipërfaqjen takuese të normës për fryrë. Shqyrtimi i dokumentacionit të ndarjes tokës bujqësore kryhet tashmë vetëm nga Agjencia Shtetërore Kadastrës. Krijohet mundësia e blerjes së sipërfaqjes që posedohen mbi atë çka përcaktohet nga titulli i pronësisë apo dokumenti i përdorimit. Krijohet mundësia e regjistrimit apo dhe përfitimit të aktit pronësisë për tokën që disponohet në fakt, pavarësisht se ku mund të jetë përcaktuar vendodhja e AMTP-s, kur s'ka konflikte. Në kategoritë përfituese, ku janë përdorues faktik të tokës bujqësore, janë shtuar dhe personat që ushqehur e drejta e pronësisë me krimin e ish-kooperativave bujqësore, apo ish-ndërmarrjeve bujqësore ose trashëgimtarëve të tyre. Lame nuk la pa përmendur as dëmin që u është shkaktuar qytetarëve me ligjin 7501. Ende rezultojnë disa mijëra familje fshatare të cilat e përdorin tokën bujqësore pa qenë të pajisur asnjëherë me AMTP. Me këtë ligj është fuqizuar tashmë përfituan tokë rreth 4500 familje me rreth 1.8 milion pasuri toke, ku gjysma prej tyre sipas Lames ende nuk është certifikuar. Të gjitha këto akte në ligjore të miratuara plotësojnë ligjin për përfundimin e proceseve kalimtare të pronësisë që u miratua vitin e kaluar, e që i haprug legalizimit të banesave të palegalizuara, regjistrimit të titujve të pronësisë apo edhe regjistrimit të tokës bujqësore.